Komendi i Ungjillit të Shën Lukajt. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, sot në komentin e Ungjillit sipas Shën Lukajt do të vazhdojmë me kapitullin 13, që nis me raportimin për Galileasit. Do të nisim të lexojmë së pari 5 vargjet e para dhe do të sjellim komentin për këto vargje. Lexojmë. Edhe në atë kohë, ishin atje pranë disa veta duke i treguar atij për Galileasit, gjakun i të cilëve Pilati e përzieu bashkë me therorët e tyre. Edhe Isui u përgjigje u tha atyre: "Pa ndehni se këta Galileas ishin më fajtorë se gjithë Galileasit e tjerë, nga që pësuan gjëra të tilla? Jo. Po ju them juve, po në mos u pendofshi, të gjithë kështu keni për të humbur." Apo ata të 18-ët, mbi të cilët rapirgu në Siloam edhe i vrau, pa ndehni se këta ishin fajtorë më tepër se gjithë njerëzit që rrinë në Jeruzalem? Jo. Po ju them juve, po në mos u pendofshi, kështu të gjithë keni për të humbur. Ndërkohë që Isui po i mësonte njerëzve mbi gjykimin, disa nga turma nisën t'i tregonin për një grup njerëzish të cilët me siguri kishin zemëruar Perëndin dhe tani po merrnin gjykimin që meritonin. Bëhej fjalë për Galileasit, gjakun e të cilëve Pilati e përzieu bashkë me therorët e tyre. Në përgjithësi, Galileasit dalloheshin për gjak nxehtësinë e tyre, ndërsa Pilati për brutalitetin që tregonte. Pra, me sa duket, ndonjë grupim zelotësh Galileas kishin ofruar sakrifica në Jeruzalem, duke i inkurajuar dhe bashk adhetarët e tjerë të ngrinin krye kundër Romës. Pilati kishte urdhëruar arrestimin dhe therrjen e tyre të menjëhershme. Pra, gjaku i tyre ishte përzier me gjakun e kafshëve që po ofronin si flijim. Shumica atyre që e pak të sken mendonte se me siguri ata duhet kishin kryer mëkat të madh përderisa Zoti po i dënonte kështu. Kjo mënyrë e fshekt për ta nxjerr veten si të drejtë nuk i pëlqeu Isuit, sidomos kur vinte nga një brez që nuk e pranonte fjalën e tij. Ai i pyet nëse pa ndehnin se këta Galileas ishin më tepër fajtorë se të tjerët, me që Perëndia kishte lejuar të pësonin në atë mënyrë, dhe nëse e quanin veten më të drejtë se ata, me që ende nuk ju ishte dhënë ndonjë dënim. Jo. Zoti Krisht u shpreh qartë se asnjëri nuk ishte më i mirë se tjetri. Edhe nëse nuk pendoheshin, të gjithë kishin për të humbur. I gjithë brezi tyre do të merrte shpagimin e drejtë për mëkatet e tyre. Gjë që ndodhi në vitin 70 pas Krishtit, kur romakët shkatëruan Jeruzalemin. E njëjta situatë ishte edhe me ata të 18-ët, mbi të cilët rapirgu në Siloam, edhe i vrau. Siloami ishte emri i një rezervuari që gjendej në Jeruzalem. Edhe pirgu në fjalë mund të ketë qenë në ndërtim e sipër për të përmirësuar kanalet ku depozitoheshin rezervat e ujit. Me sa duket, gjatë ndërtimit, pirgu u kishte rënë punëtorëve sipër duke u shkaktuar vdekjen. Njerëzit kishin reaguar një lloj si herën e parë, duke perceptuar këtë si ndëshkim për mëkatet e mëdha të punëtorëve. Pra, duke nxjerr veten e tyre të drejtë, meqense nuk i kishte ardhur ndonjë fatkeqësi. Jesui ja hodhi poshtë këto pretendime të kota, duke u thënë se ata që vdiqen në Siloam ishin njësoj fajtor me ata që rrinin në Jeruzalem. Në fakt, nëse nuk do të shfaqnin pendesë, të gjithë do të shkonin në humbje. Dhe tani të nderuar miq, do të vazhdojmë me vargjet 6 deri në 9, ku na tregohet parabolia e pemës së fikut. Pra, jemi në kapitullin 13 të Ungjillit sipas Shën Lukajt.
dhe lexojmë. Edhe thoshte këtë paravoli. Një njeri kishte një fik të mbjell në vreshtin e tij. Edhe erdhi të kërkonte frytën e të, por nuk gjeti. Edhe i tha vreshtarit: "Ja kam 3 vjet që vi të kërkoj frytën në këtë fik dhe nuk gjej. Preje. Pse të zër edhe vendin më kot?" Por ai u përgjigj e i tha: "Zot, lëre edhe këtë vit derisa të rrëmijë rreth ti e ti hedh ple. Edhe në bëft fryte, lëre. Në mos do ta presësh pastaj." Zoti Krisht u tregoi nxënësve këtë paravoli për t'i bërë të kuptojnë nevojën urgjente për pendim. Bëj fjalë për një njeri që kishte një fik të mbjell në vërestin e tij. Edhe si u mbushkoha, erdhi të kërkonte fryte në të, por nuk gjeti. I mërzitur siç ishte, i tha vreshtarit se më kot ishte munduar 3 vjet me radhë për atë pemë dhe nuk i kishte shërbyer për asgjë. "Preje," e urdhëron atë. "Përse të zër edhe vendin më kot?" Atë hapësirë mund ta shfrytëzonte për të mbjell diçka tjetër. Pavarësisht kësaj, vreshtari kërkoi që ta mbante pemën edhe për një vit, që të mund të lëronte rrethi e të hidhte ple. Nëse pas gjithë këtyre përkujdesjeve do jepte frytë, të lihej, ndërsa në të kundërt të pritej. Kjo paravoli është shumë rrëqethse për të gjithë ata që arrin ta kuptojnë. Ishin mbushur tashmë 3 vjet që nga koha kur Zoti Krisht dhe Shën Joani kishin nisur veprën e tyre. Që nga kjo kohë, Perëndia, që është i Zoti Vreshtit, kishte ardhur në botë të kërkonte fryte pendimi nga populli i Izraelit, por nuk ishte mundur të gjente asgjë. Ashtu siç kishin refuzuar më parë pagëzorin Joan, po refuzonin edhe Zotin Isu Krisht. Megjithatë, Perëndia që është i duruar në gjykim dhe pret kthimin e njerëzve, nuk i dënoi për një herë, por u la edhe më tepër kohë. Përgjatë vitit të fundit që Zoti Krisht ndenjë në botë, ju dha të gjithëve mundësinë për të dhënë fryte. Por nëse nuk ktheheshin tek Perëndia, atëherë kishin zënë më kot tokën e Palestinës. Zoti do t'i priste me shpatën e pushtimit romak, duke u sjell shkatërim vendit të tyre. Dhe tani të nderuar miq, do të sjellim për ju vargjet 10 deri në 17. Pra na tregojnë për shërimin e një gruaje të paralizuar në ditën e Shabatit. Dhe lexojmë. Edhe një të shtunë ishte duke mësuar në një sinagogë. Edhe ja ishte një grua që kishte frymë sëmundjeje 18 vjet. Edhe ishte kërrusur e nuk mundej fare të ngrihej drejt. Edhe Isui kur e pa, e thiri dhe i tha: "Grua, i e çliruar prej sëmundjes sate." Edhe vuri duart mbi të, edhe ajo me njëheru drejtua, edhe lavdëronte Perëndin. Por i pari sinagogës u përgjigj me zëmërim, sepse Isui e shëroi të shtunën, edhe i thoshte turmës: "Gjashtë ditë janë në të cilat duhet të punoni. Ndër këto, pra e jani e shërohuni, e jo ditën e shtunë." Zoti atëherë u përgjigje i tha: "Hipokrit, gjithse cili prej jush, të shtunën a nuk e zgjidh kaun e ti, a gomari nga grashdi, edhe sjell edhe jep ujë? Dhe kjo që është bija Abrahamit, të cilën ja tek e pati lidhur Satanaj 18 vjet, a nuk duhej të zgjidhej prej kësaj lidhje ditën e shtunë?" Edhe ndërsa i po thoshte këto, gjithë kundërshtarët e tij turpëroheshin, edhe gjithë turma gëzohej për tërë punët e lavdërueshme që bëheshin prej tij. Këtu ungjëllor Lukaj na tregon se si një ditë të shtune, pra Shabati, Krishti shëroi një të paralizuar në sinagogë, duke nxitur kështu tërbimin e priftrinjve. Kjo përbën një shembull të qartë të paravolisë paraardhëse për ata që nuk donin të jepnin fryte dhe që do të gjykoheshin. Ndërsa ishte duke mësuar në sinagogë, pa një grua që kishte frymë sëmundje, që ishte vepër e të likut, shpinë të kërrusur e të deformuar. Ajo kishte plot 18 vjet që vuante nga kjo sëmundje, dhe ishte kërrusur aq shumë
saqë nuk mundej fare të rinte drejt kur lutej. Zakonisht, pozicioni lutjes ishte qëndrimi drejt, apo të shikonte njerëzit në sy. Kjo sëmundje sa vinte përkeqësoi, edhe gruaja me siguri kishte kaluar pjesën më të madhe të pjekurisë. Me sa duket, ardhja e saj atë ditë në sinagogë ishte e papritur. Gjë që tregohet nga fjala ja, me të cilën apostulli nis fjalin. Dhe kishte gjasa ta kishte paralajmëruar që më parë të mos kërkonte të vinte e të shëroi ditën e shtunë. Siç pritej, Jesui nuk nguroi ta shëronte, qoftë edhe ditën e shabatit. Sapo e pa, e thiri dhe i tha: "Grua, je çliruar prej sëmundjes sate." Duke thënë kështu, ai e ftoi të vinte pranë dhe sapo ju afrua, vuri duart mbi të, edhe ajo menjëherë u drejtua dhe lavdëronte Perëndin. Por i pari sinagogës nuk reagoi mirë. Përkundrazi, u përgjigj me zemërim, sepse Isui e shëroi ditën e shtunë. Gjë e cila binte ndesh me ligjin. Ai ishte i verbër ndaj mrekullisë që u bë. E vetme gjë që shikonte ishte prishja e ligjit dhe mëkati. Ashtu i tërbuar siç ishte, nuk pati guxim t'i kthehet Isuit, por i foli gruas dhe turmës që ishte mbledhur, duke qortuar me preteksin se po mësonte njerëzit se si nderohej dita e shtunë. 6 ditë janë në të cilat duhet të punoni, ndërkëto, pra, ejani e shërohuni, e jo ditën e shtunë. Si dëgjoj këto fjalë, gruaja, që qëndronte në mes të të gjithve, u ndjet turpëruar, sikur kishte bërë ndonjë të keqe të madhe duke dashur të shërohej. Megjithatë, Isui nuk vonoi t'i dilte në mbrojtje. Madje, duke i quajtur hipokrit, të gjithë ata që mendon njësoj si i pari i sinagogës. Gjithse cili për jush të shtunën, a nuk e zgjidh kaun e ti, a gomarin, nga grashdi, edhe e sjell e i epuj, i pyeti. Kur nuk e quanin për mëkat, që t'i shuanin etjen kafshëve të tyre, si mund t'a konsideroni të tillë shërimin e saj që ishte bije e Abrahamit, edhe vlente shumë më tepër se kafshët? A nuk ishte shërimi i saj mënyra më mirë për ta shenjtëruar ditën e shtunë? Përse duhet ta linin të priste edhe një ditë më tepër atë që kishte pritur tashmë 18 vjet? Për më tepër, ajo ishte mundësia e saj e vetme, pasi Isui lëviste çdo ditë në përvente të ndryshme dhe kishte mundësi të mos e takonte dot më kurrë. Ndërsa i po thoshte këto, gjithë kundërshtarët e tij turpëroheshin, pasi nuk kishin ç'të thonin. Ndërkohë, gjithë turma gëzohej për tërë punët e lavdërueshme që bëheshin prej tij. Edhe gruaja mundi të largohej e shëruar dhe e gëzuar. Edhe këtu miqtë e mi po e mbyllim edhe pjesën e parë të komentit të kapitullit të 13, pra kemi mbritur deri në vargun 18. Pikërisht nga këtu do të nisim në emisionin e radhës. Dëgjuat komenti i Ungjillit të Shënlukajt,